Mirë, jemi së bashku në studio dhe do ndalemi tek një ngjarje e rëndë që ka ndodhur në qytetin e Lushnjës ku babai ka plagosur me çifte vajzën dhe më pas ka vrarë veten. Bëhet fjalë konkretisht për shtetasit Behar Musaku, 82 vjeç, i cili ka qëlluar me çifte në pjesën e barkut vajzën e tij Rudina Musaku, 40 vjeçe, e cila ndodhet momentalisht në gjendje të rëndë për jetën në spitalin e Lushnjës. Më pas i moshuari ka vrarë veten. Do diskutojmë sot me kolegun e Sigurd Barkaj për të dhënë të tjera detaje në lidhje me këtë ngjarje që jeton ditë qytetin e Lushnjës. Si do të mëngjes? Mëngjes, faleminderit. Çfarë mund të themi për ngjarjen? Çfarë dim deri më tani? Është një krim në familje në fakt, një ngjarje që tron ditë qytetin e Lushnjës, 82 vjeçari Behar Musaku me armën e gjallë, të cilën e kishte me leje, ka qelluar duke plagosur rënë të bijen 40 vjeçarin Rudina Musaku, e cila përpasoj është nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale në spitalin e Lushnjës dhe më pas është dërguar në spitalin e traumës në Tiranë për shkak se gjendja e saj mbetet kritike, ende nuk e ka kaluar për rrezikun për jetën. Ajo ka marrë plagë në pjesën e barkut për shkak të humbjes së gjakut, pra gjendja e saj është kritike për jetën. Nga ana tjetër, jati më pas apo ka plagosur rënë të bien duke menduar se e ka lënë të vdekur, ka qelluar dhe ka vrarë veten po me të njëjtën armë të cilën e kishte sipas policisë, një armë gjahu me leje. Shkak burime të paktën pranë policisë dhe grupit hetimor shprehen se ka qenë, le të themi, pjesa ku jati ka qenë një njeri fanatik për vajzën e tij, e cila prej 3 vitesh ishte divorcuar nga bashkëshorti i saj. Punonte në Tiranë. E jetonin me babain në qytetin e Beratit, ndërsa e reja, pra 40 vjeçarja, punonte dhe jetonte në Tiranë dhe kthehej në fundjavë në Lushnjë në mbanesën e prindërve të saj. Nuk njihen si familja problematike në qytetin e Lushnjës, nuk kanë patur probleme ose le të themi referime në polici për zonë ose për debate mes të dy palëve, pra babai dhe të res, pra ishte një familje rregullt që njëi dhe respektohej nga komuniteti dhe lagja ku ato banonin, duket se përplaset ose le të themi nuk jati nuk ka arritur dot që të ka përditje e bija, pra është divorcuar tashmë, ka krijuar një jetë të re në Tiranë, mbase të paktën policia dyshon që e reja mund të ketë patur dhe pas divorcit ndonjë lidhje ose ndonjë njohje me një person tjetër, gjë që nuk është le të themi pranuar nga babai për shkak të mentalitetit, fanatizmit, opinionit të njerëzve të tjerë, çka ka çuar deri në rastin ekstrem të përdorimit të armës duke shënuar le të themi një tjetër viktimë për nda familje. Po çfarë është fatkeq është që kjo nuk është një gjë e re për Shqipërinë. Kemi pasur edhe raste të tjera ku babai zgjedh të ndëshkojë vajzën apo djalin për çështjet morale të nderit dhe më pas kërkoi të jap fund jetës së tij. Këto janë gjëra të mbartura në fakt në Shqipëri, nuk është Shqipëria çdo vit paktën me statistika përballet me situata të tilla para krime brenda familjes për shkak të moralit, qoftë babai, qoftë vëllai, qoftë bashkëshorti apo jo. Kujtojmë edhe rastin e fundit të cilat çojnë në vetë rastin e Bedrie Lokës për shkak të bullizmit në rrjetet sociale në TikTok, por edhe për shkak të fanatizmit të burrit të bashkëshortit të saj, i cili ushtronte edhe dhunë psikologjike dhe fizike për shkak të xhelozisë dhe veprime të tjera të filmuara nga fëmijët. Çka shkoi pra në le të themi në e cila i dha fund jetës duke pirë pra medikamente fostoksin. Janë ngjarje të mbartura për shkak të mentalitetit, sidomos në qytete ose zona më të izoluara sesa Tirana, qytetet e vogla flasin, për jashtëm qytetet e mëdha si Tirana, Durrës, ku mentaliteti dhe mënyra e jetesës kanë ndryshuar, por nëse shikojmë rastet e fundit për vitin 2024 apo nëse referohemi dhe shifrave të vitit 2023, kemi një ulje të krimeve të rënda, pra të grupeve kriminale, të përplasjeve mes bandave, apo dhe ngjarjeve, le të themi, banale, ku për pse me pe ose pse parkove sjellin viktima, ka patur një ulje të tyre, por ka patur një rritje të krimit brenda familjes. Për shkaqe të ndryshme, për shkaqe të shëndetit mendor, shpeshherë viktimat ose autorët kanë rezultuar me probleme të shëndetit mendor, ose për problemeve të ekonomike të mbartura, xhelozia, problemet e moralit e të tjerë. Po që zakonisht, me sa kemi parë pak duke i referuar edhe ngjarjeve të fundit, shkak bëhet opinioni publik, siç kemi edhe rastin në qytet. Një indikator, le të themi, që ndikon agravimin e situatave ose sherrëve brenda familjes, siç ishte rasti në Lushnjë, ku babai për shkak të presionit ose le të themi atë çka i mendonte, se mendonte lagje ose ambienti përreth për vajzën e tij ose familjen e tij, ka detyruar që të përdori armën e zjarrit. Ndoshta kemi grupe kriminale më të paqta thon
përmend disi të pak të referuar rasteve të fundit, por përmend pak më parë vrasje për arsye pse më pe apo përse parkove. Kujtom një javë më parë që një efektiv i forcave të RNE-s në fakt ndoroi jetë pasi u vra nga një 23 vjeçar thjesht për kush kaloni pari me makinë. Dhe kjo është kronika. Kamë ngjarje në fije ka qenë më e thellë se sa pse më pe ose pse parakalove, pa shkak sepse personi autori, pra i arrestuar tashmë nga forcat e policisë, ishte një person i cili njihej si problematik, një person i lidhur me krimin, një familje e cila kishte një CV të pasur të lidhje me krimin, pra nuk mund të konsiderohet si një ngjarje, le të themi, rastësore ose një konflikt banal, pa shkak se zana fillë aty nisi, për shkak sepse autori tha që në momentin që mu drejtua efektivi policisë tashmë viktim, mu duk sikur më ofendou dhe më shau në prezencë të nënës time dhe kjo më bëri që ai sapo të kthehej për të futur në automjetin e tij, ai është drejtuar me dhe ka qelluar me një plumb pas koke duke lënë të vdekur në vend. Personi i cili lëviste me një automjet luksoz edhe i armatosur, një 23 vjeçar i cili binte në sy në qytetin e Fierit por dhe në zonat përreth, i cili ishte mjaft lehtë identifikuar. Dhe në kurs të patentës njëkohësisht, po merrte patentën, por edhe drejtonte automjetin. Problemi i lejes së qarkullimit është minimal nga atë çka prodhoi ose atë çka ishte në vetvete ai person, me një babat të dënuar për vrasje, vëllai gjithashtu të dënuar për vrasje, një vëllai tjetër të arrestuar në Gjermani, nëse pat edhe le të themi edhe videon që shpërndan familjarët duke i dhënë kurajo, ishte një formë le të themi të paktën çka u përkthye nga publiku ose një formë cinizmi, pra ndërkohë që djalja së familjes kishte vrarë në gjak sotsi një efektiv të policisë me një plumb pas koke dhe familja nga ana tjetër që i jepte kurajo në përballimin e saj dhe duke i uruar dhe fat të mbar dhe Zoti me ty. Pra duket një lloj cinizmi dhe le të themi një mos pranim të situatës çfarë ka ndodhur ose çfarë ka shkaktuar djalja së familje për familjen e efektivit policisë dhe jo vetëm, por për qytetin e Fierit dhe gjithë Shqipërinë, sepse në momentin që përcillet informacionin që një efektiv policie u vra sepse u përplas me një qytetar për shkak të parakalimeve, duket sikur këtu është një gjendje jashtëzakonshme, le të themi, ose direkt pyetja që kemi bërë vetes ishte si po sikur të ishte një qytetar i thjeshtë, çfarë mund të ndodhte. Zdo, kthehemi tek ngjarja, rasti 40 vjeçarës që në fakt tentoi të merrte jetën babai i saj, duke qenë se është ende në gjendje të rënduar shëndetësore, po na vënë në diskutim edhe një plagë sociale, divorcin, jetën pas divorcit, urdhrat e mbrojtjes. Kemi diskutuar në studio shumë raste ku vajza dhe gra mbeten të vrara në dyert e gjykatave teksa kërkojnë të marrin apo të përfundojnë procesin e divorcit dhe ka një urdhër mbrojtje. Rasti edhe i Dan Hundrës, mos gabohem, një nga viktimat e tij kishte një urdhër mbrojtje për kundrejtësi. Pra, ka shumë raste të tilla që nuk marrin mbrojtjen e duhur. Shpesh urdhrat e mbrojtjes dështojnë për shkak të agresivitetit të autorëve që shfaqin ose të mëlefit në procesin e divorcit me bashkëshorten e tyre, të cilat i konsiderojnë shpeshherë si prona. Të paktën sociologët dhe vetë avokatët ose le të themi ekspertët e krimeve në këtë mënyrë e perifrazojnë duke thënë që bashkëshortet e dhomshëm i trajtojnë si një pronë të tyre dhe nuk ka përdin dot ose nuk pranojnë dot faktin që bashkëshorti tashmë mund të nisë një jetë e re dhe kërkon të largohet ose të shkëputet nga kjo jetë e dhunshme. Pikërisht urdhri i mbrojtjes janë dy forma që lëshon nga gjykata, urdhër i mbrojtjes dhe urdhër i mbrojtjes i menjëhershëm për shkak të rrezikut që paraqitet në gjykatë, pra nëse le të themi një bashkëshort ose bashkëshorte nga ana tjetër, sepse ka pasur raste edhe burra të cilët kanë marrë urdhër mbrojtje, por pjesa më e madhe janë gratë, të cilët dhunohen në bazë. Sepse nuk kemi patur fatalitete të burrave si. Shikoj, edhe ka patur, kujtojmë rastin e Durrësit ku e gjithë familja u bashkua dhe ekzekutuan dhe vran babain e tyre dhe jo vetëm kaq, për varrosen në oborrin e banesës dhe me gjak sotsi pranuan krimin e të tjerë të tjerë. Pra një ngjarje që pohetohet nga policia Durrësit, e cila akoma le të themi nuk ka marrë ose nuk është mister. Është një mister familjar që ka ndodhur brenda dyerve të asaj banese, ku pritet të zbarret vjojnë hetimet për shkakun e vërtet. Pra, sepse fëmijët dukeshin si bëshin një jetë sociale normale, të le të themi të sponsorizuar nga babai për shkak sepse jetonin pra aty, pra i ushqente dhe i mante babai kujdesi për financat e familjes babait tyre dhe nuk dukej se ishte pra një jetë le të themi për çështje morali ku donte të fejonte gocën e të tjerë. Pra bëhet fjalë për diçka më të madhe, ku mbas rastet më të zakonta kemi o babain dhunues dhe vrasës ose bashkëshortin ose vëllain. Patjetër. Pra burrat në jetën e këtyre vajzave dhe grave. Absolutisht po, që pjesën më të madhe le të themi pak të 80% e statistikave zën burrat në dhunues dhe gratë si viktimat. Përveç faktit të cilët i drejtojnë policisë,
për të bërë kallëzimin e tyre, shpeshherë dhe druhen ose frikën që kanë, por në momentin që ato i drejtohen për organeve të drejtësisë, si policia fillimisht dhe më pas prokuroria ku dhe nga gjykata po isin me një urdhër mbrojtjes, shpeshherë ky urdhër çalon, nuk zbatohet nga personat, pra nga bashkëshortet në këtë rast, duke sjellë fatalitete më të rënda, pra ku kemi rast edhe marrjen e jetës për gratë, për vajzat, për motrat e të tjera. E si do besoj në rastin konkret të Rudinës, Musaku, 40 vjeçares, nuk besoj do ketë patur një kërkesë për urdhër mbrojtje, pasi ndoshta për shkak të lidhjes së gjakut, baba, vajz, nuk e ka parë ndoshta të arsyeshme, por ja që Behari tani ka ndruar jetë pas vetvrasjes dhe Rudina ndodhet në gjendje kritike për jetën. E si do, faleminderit. Faleminderit shumë për kohën dhe gjithë informacionin. Ndërkohë ne shkojmë në një shkëputje të shkurtër publicitare, kthehemi vetëm pas pak dhe flasim për kulturë.